Bleva biletën për shkuar në Brazil. Të kalojmë një tjetër 24 orë bashk. Ta pra ky është mëngjesi për sot. Momentin e kemi bërë si studio. Ka arë moment që të bëjmë unboxing din gjartë në temperatura ambienti. Ok, edhe rio do të marrë gjallë. Jami. Tell me baby, baby, tell me what is bothering you. Tell me baby, baby, tell me what is bothering you. Why you got your head down? Mëngjes. Sot është shtunë dhe mendova t'ju marr me vete gjithë ditën. Do jemi dhe në punë bashkë. Ka qenë dhe një nga kërkesat e shumta nga ju, kështu që thash të kalojmë një tjetër 24 orë bashkë, që kanë qenë dhe ndër vlogjet më të preferuara nga tipologjitë e videove që kam bërë deri më sot. Unë jam Romi, nëse është hera e parë që më shihni, më ndiqni dhe bëni subscribe në kanalin tim. Duket se jam duke u smur, se di do më thonë më duket, hekri e hëngri. Dhe më thonë të dy mbrëm ishim në gjendje jo shumë të mirë. Unë nuk është se kam do një simptom specifike, përveç faktit se ka filluar pak gryka të më bezdis, por nuk është se është do një dhimbje ose djegje tipike e... Por mund themi që jam drejt rufës. Jam vazhdimisht në kontakt me njerëz në punë, dhe nuk kam që si t'i shmang këto gjëra, parashisht se mundohem t'i evitoj sa më shumë, por kur jenë kontakt me njerëzit, do s'do, plus fakti është që këtë shtatorën Prishtinë një ditë bën shumë grotë, një ditë bën shumë bapë, dhe unë si shtatzan, pavarësisht freskut, këtë tre mujor është të fundit, kam filluar të avuaj shumë vapën, do më thënë nuk është vapë dhe unë djersis, kam vapë, hap dritaret, natën hap dritaret, dhe kështu më duket kam bërë të mundur që heki smurat, unë smurë. Doja të tregoja se dje kemi qënë duke pirë qaj, ja, kjo duket sot më shumë, e shikoni këtë qukën e madhe këtu, si që kam thënë në videon e fundit. Nëjse, për që ju thoja, mbrëm hekri nga bëri gati qaj me limon, me mjalt, që ta mërshim pak vetën, po unë u zgjova prap mire kërse hekri është vdekur në dhomë. Me që atë dëshuam shpesoj ta amare pak vetën, i thasht të blej pak këta lal hotu të api për vetën, ta bombardoj a i që mundet, se unë e dini që s'ka shanse të pindo i që... Ja ku është gjendja nga mbrëm. Këtë çajnikun e kam pas bler në Tiger, janë disa dyqanet Copenhagenit me gjëra, shumë gjëra. Për shpinë, për DIY, për skincare, health, çdo gjë. I gjeni në Milano, nuk e di nëse i gjeni dhe në vendet e tjera jashta. Ka shumë vite faktikisht që kur jam kthyer këtej mund të ketë 6 vite. Dhe këto janë çajras, bëjmë disa çajra me ginger. Dhe doja që të regoja këtë, është hera e parë që i pleja, po kam përshtypjen që është imitimi i shparit, i brendit original, sepse brendi original kushton diku tek 6 euro, duket kurse kjo kushton të 2,5 euro. Dhe është si tip krem biskote, nga këto biskota që ju kam të reguar që i kam shumë qef. Edhe thjesht e mora dhe nga një luk dje. Të shëqëroja pak edhe qajnë. Tani do vendos pak në regull gjërat këtu, tërkoj që pres gjysëmore që trupit të asorboj ilaqen e tiroides. Dhe do bëhemi gati, na pret një ditë shumë e gjatë, po shpresoj që pëlqej dita bashkë, parësi se nuk është shumë speciale, është ditë e zakonshme e imja. Just come over to me now. Give you all good energy.
There's jewels around your head, don't you forget it. Your clothing, golden threads, it's all meant for you. Now listen to my words, look right at me. Tell me where it... Bu tiri laçeve qën zorën brëm, në mënyrë që hekët pinte diçka. Si që shihni këtë dritaren, këtë taparelën, unë i thamë. Nga italishtja ndoshta. Nuk e ngrem sepse janë disa balkone të pallatit anash dhe shohin komplet derisa të blejmë perdet, të vendosim perdet. Doli riu nga vendi që ishte fshehur. Gjithashtu kemi dëshirë të ndrojmë tavolinën e mesit që më pat duke pastruar. Zotria që ka këtë shpinë ka vendosur një si tip plasmasi sipër që mos prishet. Por ideja është që është me rrota, është dhe qelq, dhe është pak e rrezikshme. Kam edhe unë vetë jam pengu na dy herë, dësh jam rrëzuar. Dhe mendojmë ta ndrojmë me një tjetër që ti dhe i sigurt për bebin dhe më praktike dhe për ne dhe pak më lezetshme. Le themi që bashkojmë shumë gjëra. Do bëjmë diçka për të ngrënë. Unë ha gjithmonë fruta, sa herë kthehem në shtëpi, mundohem të ha fruta të ndryshme. Le të themi që frutat kanë qenë një nga gjërat e mia të preferuara së bashku me domate, kastraveca dhe perimet. Disa lloje perimesh, jo të gjitha. Se për shembull brokoli nuk e di pse, po më është shpifur, nuk sa e shoh më vjen kështu edhe. Gjithashtu dhe avokadoja, nuk e di pse, e kam ngrënë shumë në tërmërshin e parë, por sikur më shpifur pak, shpresoj të jetë thjesht një fazë kalimtare e shtatzanis. Me qëra fjala jemi dhe në fund të javës e 28, po, apo 29, se mbaj më në mirë. Po, le të themi që edhe pak hym një javën e 30 dhe pas e fillon countdown i vërtet. Le të bëjmë ngrënë, po mendoj si gjithmonë të bëj vezë. Veza ka qenë ajo që më ka mbajtur gjithë shtatzanin. Veza dhe djathi, se ndryshe i ngel hatër djathit. Besoj nga java do shkojmë edhe të marim gjërat e fundit për shpinë, si që shihni perdet, ndoshta komoja për bebin dhe disa gjëra të tjera që të fillojmë të bëhemi gati, se më duket sikur si jam bërë fare, po fare gati. Edhe pse më kanë ardhur disa gjëra dhe do t'i hapim sot bashk. Pra ky është mëngjesi për sot. Siç thash, vezët, pak domate, djas, kos, pak bukë dhe fruta. Këtë fazë jam duke munduar shumë të haj gjëra që kanë kalcium, si kosi, duke djathi e tjerë, se unë qumsh nuk e pi dhe është ajo faza ku bebit merr çdo gjë dhe nuk dua që të kem pastaj edhe probleme me dhëmbët. E kështu gjëra të tjera. Si që shrini, mëngjesin e haj është të bollë shumë, se kam për para gjithë ditën dhe nuk i dihet në qëfar ore arrit të hatë drekën në bazë dhe të pacientve që kam. Nisja e mire ditës është një mëngjes i bollë shumë. Hekri, më ta mori. U zgju hekri, erdi dhe shife me qa. Po, do bëhet mirë, do bëhet mirë. Më premtoj që në bazë ditë do jetë mirë. Mbrapa mund të shihni një komod të vogël ku kam vendosur shumë produkte. Janë gjitha produktet që më përpara mbaja në banjo faktikisht, por për shkak se më duhet një mobilje e vogël tek banjo e dytë që kemi,
që nuk ja kam treguar akoma, ku dua të vendos të gjitha këto produktet e mia, ka ngelur aty. Dhe këtu dua ta heq faktikisht, sepse përveç se faktit që nuk më duket shumë funksionale, sepse ka këtë pjesën më shumë si arredim, se sa si hapsir që mban produkte, dua ta heq sepse aty kam dëshirë të vendos komon për bebin, si tipë këndi për ndërim, për veshjen e bebit e të tjerë. Dhe kështu po mendoj që atë ta paketon dhe t'ja kthem pronarit të kësaj shtëpie. Sot që është të shtunë e marr pak më avash ditën, edhe pse jam në punë, sepse nuk ka trafik. Zakonisht Prishtina në fundjavë, në mëngjes herët është bosh. Lëvizjet këtu fillojnë nga ora 12, ku njerëzit fillojnë të dalin për kafe dhe kthehen sërish në shtëpi për të ngrënë. Këtu është e shoh që është shumë zakon që në fundjavë të hahet në shtëpi me familjen. Ndryshe në Tiranë që fundjava zakonisht ishte gjithmonë për të ngrënë diçka jashtë. Përdorë këto dy lapsat, bëra një make-up të shpejtë dhe do e kurosim rrobat që do veshim për sot, se kam shumë bezdi të dalje pa hekurosur. Edhe pse, si që kam thënë, akoma kam dollape për të sistemuar këtu, duhet cilëm dhe rrobat e vjeshtës, por nuk po din akoma koha si cilët të më Prishtinë. Këtu jam të këdhoma e vogël, që ju kam thënë që për momentin e kemi bërë si studio, ja shikojeni, por akoma kemi disa gjëra për të rregulluar. Nga ana tjetër është ky krevat i tek, por të gjitha këto gjërat janë rroba sende që i kanë lënë këtu te kjo shtëpia, nuk janë tona dhe i kemi paketuar mirë për t'ia kthyer pronarit të shtëpisë. Këtu kam dhe hekurin tim të besuar me avull, që na kryen shumë punë dhe mua dhe hekrit, për të hekurosur gjërat. Këtë këmishën më ka dhuruar mami rreth para 3 muajsh. Ndërsa fustani, që ka qenë dhe ndër fustanet më të veshura në këtë shtatë zani, faktikisht, dhe besoj më bas të lind nuk do t'a vesh për na një vit, se më ka ardhë majtundës. Por, le themi që e kam kujtim nga periudha që jam diplomuar në Itali, kur u diplomova, kisha mbledhur gjitha lekët për të organizuar diplomimin, festën, për blerë veshjen e tjerë, se sigurisht në Itali e dini punoja që të mbaja veten dhe të paguaja shkollën. Dhe ka qenë blerja e parë që kam bërë tek dyqani And Other Stories, që sapo ishte hapur në Milano dhe më dukej shumë cool dhe shumë i bukur. Dhe pata parë këtë fustanin silk 100%, që kushton të diku të 150 euro dhe për mua ishte shumë i kushtueshëm në atë kohë. Dhe vendosa ta blej si dhuratë për veten, për diplomimin. Faktikisht në atë kohë i bëra dhurata shumë vetes, sepse bleva dhe disa gjëra të tjera të cilat i vesha më pas tek diplomimi dhe tek festa e diplomimit. Dhe gjithashtu bleva biletën për të shkuar në Brazil. Mbaj mend që ka qenë bileta më e shtrenjtë që kisha bler atëherë dhe organizova 20 ditë udhtim në Brazil. Ja bëra shumë qefin vetes atë vit. Ndërkohë këtu hekësh duke munduar të bëj një kafe për veten. Duket aq e largët periudha që po ju flas, realisht, sa që ndonjëherë them me vete a kam jetuar apo jo atje, a kam studiuar apo jo atje, a kam punuar apo jo atje, se tashmë ka ndryshuar çdo gjë dhe u trasërova sërish, tani jetoj në Prishtinë, sërish larg familjes. Sigurisht më mungon familja ime, më mungon shoqëria, siç më mungoi dhe një periudhë gjithë shoqëria që lash në Itali. Nuk është se para flas shumë për vështirësitë e transferimeve dhe gjërave, sepse këtu kam dashur gjithmonë të tregoj aspektin tjetër që jeta vazhdon dhe duhet ecim përpara dhe të mundohemi të përshtatemi në çdo ambient që ndodhemi.
Por mos mendoni që është gjithmonë e thjeshtë, si emigrimi, si largimi nga familia, ka vështirësitë e veta. Dhe kështu edhe kur vjen ndonjëherë mami që më takon ose kur vijnë familjarët e mi ose shoqëria, më bëhet shumë qefi dhe jam happy. Por nuk do të thotë që këtu nuk po njoh njerëz të mirë dhe që më kanë mirëpritur shumë mirë. Ju kam thënë gjithmonë që shqiptarët e Kosovës janë shumë të dashur. Tani që po e mendoj këtë fustanin, nuk e vesha fare për diplomimin tim. Por e kam veshur tek diplomimi i shoqes time. Kam dhe disa foto ndoshta në Facebook, edhe pse Facebook-un s'e përdor më fare. Por mund të them që çdo ver riondok. Por mund të them që çdo ver e kam veshur dhe ka qenë një nga fustanet më të pëlqyera që gjithmonë më komplimentonin. Heku po bën shenjën e legëve. Domethënë që e ke pagu, po sigurisht. Më mirë njerëz është pagu, të blesh një gjë të saktë sesa 15 dhe në fund fare këto të saktat rrojnë ndër vite. Ja, ky është shembulli i fustanit tim. Janë duke bërë punime të kjo rruga poshtë pallatit, se është e pashtruar dhe nuk e keni idenë çfarë pluhuri ngrihet çdo ditë të merë. You're clothed in golden thread. Mirë se erdhët në zyrën time, ta quajmë kështu. Kjo është dhoma ku unë kaloj pjesën më të madhe të ditës, edhe pse dalë edhe nga ana tjetër e optikës. Kjo është një nga dy optikat ku unë punoj, këtu në Prishtinë. Punoj për një kompani e cila ka 19 optika në gjithë Kosovën, dhe unë mbuloj dy nga optikat me kontrole përse e përket përcaktimit të dioptrisë, duke qënë se si që keni marrë vesht, ose jo nuk e di, po e kam thënë disa herë, që jam optometriste. Zakonisht gjën e parë që bëj është të shikoj pak postacionin e punës, edhe pse vajzat këtu e mbajnë të pastër dhe të rregull, por kam dëshirë të kontrolloj nëse çdo gjë është në rregull. Siç shihni, këtu kemi disa pajisje. Opa, ja po bëj një xhiro që t'ju tregoj. Dhe është një nga gjërat që më pëlqen më shumë te kjo pika, se duke qenë se është dhe pikë më e madhe, pjesa e dhomës time është më e furnizuar, ka dhe aparaturat më të mira që janë aktualisht në treg. Thank you.
Ndërpreva pak bisedo mbash tek dhoma ime që ndodhet aty për të patur mundësi që të përshëndes dhe kolegët, se u futa më njëherë në dhomë duke qenë se vajzat këtu ishin duke u marrë me disa klient. Sot është të shtunë, kështu që pres që të kem pak ngarkesë më të madhe se që kam zakonisht, duke qenë se pacientët që nuk arrin do të vinë gjatë javës dhe e din që sot është të shtuna që jam në punë, vinë këtu. 3 hours later. Si që parashikova, sot ishte një ditë e ngarkuar, është ora 1 dhe deri tani nuk jam daluar një sekond, por duke qenë se te kjo pika nuk është se kemi orare të caktuara ose termine, nuk e dim asnjë se si do jetë ngarkesa. Tani erdhi momenti i pauzës, do ham diçka. Më sa kemi prostitur burgers, të hamburger. Ja, sot si është tum, ke marrë hamburgera, të hamburger. Jemi këtu tek zona ku punohen damat, ja ku jam këtu me menagerin, me Minushin. Jam dhe këtu dhe me Antonietën. Sot janë dy shoqëruset e mia në këtë të shtum pune. Dhe kështu people po ja fusim po ham një herë se na doli shkuma nga ngarkesa e sotme. Vajzat po qeshin se din që kam të drejtë, po ne gëzohemi kur kemi një ditë të ngarkuar punë se na kalon koha dhe më shpejt. Një nga gjërat që më pëlqen më shumë nga puna ime është dhe fakti që kam të bëj me njerëz dhe takoj çdo ditë shumë persona ku mundohem në mënyrën time të i ndihmoj. Ja u kthyem sërish tek postacioni i punës, tek dhoma ime. Tani nis pjesa e dytë e ditës. Sot kemi me orar të shkurtuar, punoj deri në 4, zakonisht gjatë javës jam deri në orën 6, 5:30-6 varet. Nëse keni ndonjë kuriozitet rreth punës time, më komentoni poshtë në mënyrë që të kem mundësi t'ju përgjigjem në vlogjet e ardhshme. Ndërkohë, do të dëgjohemi pas pak se më duhet të kthehem në punë. 3 hours later. Ok, mbaruam për sot, është ora 4 e çerek. Tani do t'i drejtohem domo shtëpis, do marr hekrin dhe do dalim se dua të shkoj në një dyqan dhe të bëjmë pak pazar. U bashkova me hekrin dhe jemi duke drejtuar një dyqan i vintage që kam parë ka shumë muaj, por nuk kam shkuar deri tani dhe me që kishim pak koso thash pse jo mos të shkojmë. Kam hap të dritaren se tynte pak fresku se tashmë si që kam thënë kjo tremorësh i tretë ka nisur vetëm me vap djersiti. Gjithandej djersis, gjithandej jam trash, gjithandej djersis, gjithandej. Erdhëm në zonën e parkut qytetit dhe ky dyqani ndodhet pikërisht këtu. Siç thash kam kohë që e shoh, por sot erdhi drita ta vizitoj. Dyqani ishte shumë cool dhe kishte sa pieces në lëkur shumë interesante të cilat unë of course i provova, por duhet ta lej pak pas lindjes që të bëj diçka që t'ja shtoj koleksionin tim të lëkurës. A few inches later. Më kanë ardhur produktet e para për bebe që kam porositur dhe mendova të bëjmë një unboxing bashkë. Nisim me një herë. Një nga gjërat e para që do më nevojitet është çanta maternitetit dhe këtu kam disa nga produktet që kam marrë nga Bamboo Nature Kosova dhe do shohim bashkë çfarë janë më në detaj. Voilà. Pakoja që e ka shumë e bukur. Ju e mbani mend shumë mirë që unë bëra një poll që ju të më tregoni dhe eksperiencën tuaj për sa i përket produkteve të bebeve dhe pelenave
Dhe një ndër brendet më të votuara nga ju ishte Bamboo Nature Kosova, kështu që e zgjodha për të marrë produktet e kujdesit për beben. Është një brand që jo vetëm kujdeset për lëkurën e bebes, për beben, por gjithashtu edhe për ambientin, gjë që është shumë e rëndësishme për mua. Përveç kësaj, është një kompani që vepron më shumë se 40 vite në treg dhe çdo gjë prodhohet në Danimark. Tani fillojmë njëherë. Produkti i parë janë pelenat XS për beben e sapo lindur. Produkti i dytë janë letrat e lagura për pastrimin e bebes. Më kanë ardhur dhe produktet për sa i përket larjes dhe kujdesit të lëkurës së bebes. Ktu kemi kremin zbutës, i cili përdoret për lëkurën e fytyrës dhe të pasmës të bebit. Kemi larsin e flokëve dhe të trupit. Dhe kemi gjithashtu dhe body lotion që është një krem për të gjithë trupin. 100% të përbërësve të tyre kanë prejardhje naturale. Nuk kanë kimikate, nuk kanë gjyrues, nuk kanë paraben, e të tjerë, pra është një brand shumë i sigurt për beben dhe për lëkurën e ti. Përveç të produkteve për bebin që do vendos në çantën e maternitetit, do vendos edhe disa produkte për mua. Kemi maternity pad. Gjithashtu kemi Intimo Care, larës intim, peceta të lagura, hand cream dhe lip balm. Të gjitha këto vijnë nga brendi Abena. Abena është e njëjta kompani familjare në Danimark që prodhon Bamboo Nature dhe nuk ka menduar vetëm për fëmijët, por ka menduar edhe për mamin. Me këto produkte specifike, pa kolorues, pa kimikat, që bën më të lehtë momentet e para pas lindjes. Me zi po pres t'i provoj, do t'i sistemojmë bashkë në ambientin ku kam menduar të vë këndin e bebes, por për këtë do dëgjojmë në vlogjet e ardhshme. Do bëjmë unboxing të një tjetër produkti që më ka ardhur për beben, që kam porositur rreth para një muaji. Edhe për këtë produkt, ju e dini që unë kam bërë një poll në Instagram story për t'ju pyetur dhe ju se cilat ishin çuçot dhe biberonat më të mira për beben. Unë shpresoj që të mund të jap gjë, por njëkohësisht e di që unë do jem një mama që do kthehem shpejt në punë dhe e kam të pashmangshëm mos të blej biberona. Por ishte rëndësishme që të zgjidhja biberonat e duhur për beben. Dhe pas disa hulumtimesh zbulova brandin Born Kosovo, i cili mendoj që kishte të gjitha elementet që janë të rëndësishme për mua për sa i përket zgjedhjes së produkteve të sigurta dhe të mira për beben. Kështu që i shohim më një herë se çfarë kam këtu. Ja ku kemi, këto janë dy biberonat. Po e largoj pak çantën. Biberoni i parë është nga 0 deri në 3 muaj, ndërsa biberoni i dytë është nga 3 muaj dhe sipër. Born është një kompani që ndodhet në UK dhe ajo çfarë më pëlqeu shumë është fakti se bënin shumë të lehtë kalimin nga gjizënia në dhënien e qumështit nëpërmjet shishes, nëpërmjet biberonit. Gjithashtu është një biberon silikoni dhe por mënyra se si është prodhuar bën të mundur që qumshti mos të jetë në kontakt me plastikën. Koka e biberonit është e gjerë dhe ngjason me gjoksin e nënës. Është antikolik, ka një sistem që të minimizojë sa më shumë gazrat tek bebet dhe nuk thyhet. Gjithashtu ka 0 BPA. Bashkë me biberonat më ka ardhur dhe një baby teether për momentet e para ku bebi do filloj të kruaj dhëmbët. Përveç të gjitha të mirave, përsa i përket formës, përmbajtjes, përbërjes, më ka pëlqyer shumë dhe dizajni. Është shumë cool dhe gjithashtu ka një element shumë në favor përsa i përket higjienës, sepse ky biberon ka vetëm 2 pjesë, nuk ka 100.000 pjesë, të cilët duhet i lash dhe më pas ti sterilizosh. Gjithashtu, ky biberon mund të sterilizohet në aparaturat që janë të posaçme për të sterilizuar, që më duhet akoma ta marr, por pikë së pari e nisa me biberonat e duhur. Mirë pra, këto ishin disa nga produktet që më kanë ardhur, përveç këtyre më kanë ardhur dhe Next to Me
më ka ardhur bouncer-i, më ka ardhur dhe changer-i, por këto do t'ju tregoj pak më vonë kur të filloj të rregulloj dhomën e bebes. Shpresoj që t'ju kem ndihmuar me hinte për sa i përket produkteve për beben dhe ta keni më të lehtë dhe ju të vendosni se ku do t'i bleni produktet. Si Born, ashtu dhe Bambu Nature ndodhen në Kosovë dhe po ju vendos linqet për kacet të profileve poshtë. Mund t'i kontaktoni me njëherë drejt për drejt aty, siç kam bërë dhe unë, janë shumë të disponueshëm. Dhe gjithashtu produktet e Bambu Nature mund t'i gjeni në farmaci, mund t'i gjeni në disa supermarkete si të Shpare që i kam parë. Gjithashtu edhe Born e gjeni në dyqanet më të mira përsa i përket produkteve të bebeve, në Albi Mall i kam parë, gjithashtu i kam parë në Prishtina Mall. Dhe për ndryshe, thash me njëherë, kontaktojni në Instagram si që kam bërë unë, ku kam bërë një blerje direkt në DM. Mirë pra, tani erdhi momenti i shumë pritur të gatuojmë një ëmbëlsirë, duke qenë se është shtunë dhe jemi pak pa qef dhe do kalem kohën në shtëpi këtë shtunë dhe do bëjmë një ëmbëlsirë super yummy, një kek a la cinnamon rolls dhe është hera e parë që e bëj, do jetë një eksperiment, le ta themi, jo, nuk do jetë eksperiment, po, ose eksperiment i bukur, i futem i punës. Ja ku e përgatita vendin e hapa në mënyrë që të gatuajmë sa më easy, thjesht, në mënyrë që të gatuajmë sa më rehat, marrim një tas fillimisht, do marrim 165 gram gjarpë në temperaturë ambienti. Okej, okay, edhe ju do të marrë gjarpë. Jam duke prerë gjalpi në kuba. Në 160 gram gjalp, temperatura ambienti, si që thash, 165 gram shëqer, shëqer që nuk ishte e hapur pak, o ja. Mirë, për këtë, pas të big fail-i, që e quen big fail, përveç se shëqerit kaf, do jetë gjithashtu dhe shëqer të bardh, do jetë 100 gram shëqer i bardh, por fillimisht hedhim atë kafin. Bashkrim shëqerin kafë me gjalpin dhe shtojmë shëqerin e bardh. Tani bëjmë gati ti përzien me pistoletën ti me pau pau. E di ndrova enën se ishte shumë e vogël, po duhet të blej disa enë pak më të përshtatshme për bakery, për të gatuar ëmbëlsira. Kam shtuar një kokër vezë dhe do shtoj dhe një të verdhë vezë. Pra, një kokër vezë plot dhe një e verdhë vezë. Do shtoj një lukë çaj vanilje. Do shtoj 210 gram miell të bardh. Sigurisht nuk mund të mungoj kanella. Do shtoj një lukë çaj kanell. Do shkrim 50 gram gjalp. Përgatita tavën e vogël me gjalp edhe me miell në mënyrë që mos të ngjisë dhe të gjithë përgatitjen e hedhim këtu. Është pak e trash si përgatitje, do e vëni re edhe vetë. Ne do marrim një enë tjetër dhe do shtojmë 70 gram sheqer kaf. 2 lugë gjelle kanel. Shtojmë edhe gjalpin e shkrirë. E spërkasim në brumin e përgatitur. Me bishtin e gras të thikës. Bëjmë si disa zigzake. Dhe është gati për në furë. 170 gradë me e ventiluar për 20-30 minuta. Gati. Okay. Mirë pra, ndërkohë që po piqet ëmbëlsira, do bëjmë për të ngrënë dhe dark, se shkoj vonë dhe hekrit do na bëj filet të pule të marinuara në furrë, apo jo hekër në furrë do t'i bësh? Yeah. Yeah, tha, me patate. Këtë kemi si recetë për sot. Le të themi që sot ka qenë një ditë ku kemi ngrënë gjëra pak heavy, se heavy. Përveç hamburgerave që kemi hëngrënë në drekë dhe ëmbëlsirën që po bëhet gati.
Ja dhe hekri në punë sipër me vaj ulliri. Dhe tani po hedh një mix erëzash që ka përgatitur vetë dhe që nuk ka dëshirë të na tregoj. Sekret tantara. Mexican flavor. Mjafton mos tjetë shumë pikante, se ju e dini historinë e pikanteve këtu në Kosovë. Hapi fundit të përgatisim një sitit glase. Marim 60 gram gjarp të zbutur në temperaturë ambienti. Do shtojmë 110 gram krem gjarp, krem djathi. Një lug çaj vanilje. Dhe 200 gram sheqer pluhur. Mund themi që sheqeri ishte baza e kësaj recete. Ndërkohë pulja dhe patatet janë në furrë, i ka vendosur hekri. Do ta fusim në frigorifer për një orë. Po thuaj se jemi gati për dark. Patate në furrë dhe filet të pulle në furrë. Yummy! Erdi ditës fundi dhe më kalon pak në gjithë. Tani që jam banjo, më kujtua lavatrica që akoma nuk rregullua. Sot erdhën teknikët dhe ndruan pjesën që sipas ty ishte prishur, por ndërkohë zbuluan që kishte edhe një pjesë tjetër që nuk ishte në rregull, që ishte prishur. Lavatrica është e re, nuk është e përdorur, nuk e kam përdorur më përpara, imagjino domethënë, ka dalë me defekt. Në vend që ta ndronin të gjithën, po na vënojnë me cop cop. Pjesë-pjesë, unë shpresoja që nesër të bëja lavatrice. Por duhet të presim deri të hënën, se na premtuan që do vinë të hënë. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer kjo dita bashk. Ndërkohë, më duhet të laj fytyrën dhe do shtrihem të shoh ndonjë film ose të flegjum, se mua më zakonisht më zën gjumin nga ora 10. Jo, për të laj fytyrën do përdor këtë që ju tregova para disa ditësh. Dhe kështu people, ne do shihemi vlogun e ardhshëm. Ciao.